Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion, ju njoh fillimisht me disa nga titujt kryesor. Vendimi i gjykatës së posaçme për masën arrest shtëpie ndaj Berishës do të merret të mërkurën pasi seanca e sotme u shtyt, teksa avokatët konkurguan kohë të njihen me provat. SPA kështoi se masa e arrestit përforcohet edhe me mbikëqyrje të punonjësve të policisë së shtetit. Problemet geopolitike që po pengonin punën në tunelin e Murrizit tashmë u kaluan dhe kryeministri Rama deklaroi se përfundoi procesi gërmimi duke u shprehur se brenda vitit tjetër tuneli në rrugën e Kombit do të jetë i hapur. Zjarri në qendrën tregtare Metropol në Lushnjë dyshohet të ketë nisur në një dyqan këpucësh nga një shkëndijë elektrike. Tregtarët posuan 2 miliona lekë në mallin që nuk e kanë siguruar. Në apartamentet për bri, dëmet janë të pakta dhe 20 familje që banonin aty do strehohen në konvikte. 42 të asfiksuar sot lan spitalin. Problematika që shkaktuan zjarrin dhe kërkuan një kohë të madhe për fikjen e tij për kreun e sindikatës së zjarrfiksve lidhen me mungesën e mjeteve, stafit dhe mungesën e hapësirës për të vepruar. Ndërkaq inxhinier Qeveria serbe bëri me dije se nga 1 janari do të lejojë lëvizjen e makinave me targa të Kosovës në territorin e saj, por sqaroi se kjo nuk thank you.